Zonja dhe zotrin, mirë mbrëma të gjithve, jemi bashkë drejt për drejt me edicionin qendror të lajmeve. Do t'ju njohim në këto minuta në vazhdim me zhvillimet kryesore të kësaj të diele. Një ditë pas referendumit, përmes një letre të hapur, deputeti i Partisë Socialiste Ben Blushi i kërkon Ramës të hap kutit për të bërë transparencën e votimit të së shtunës. Blushi thotë se edhe pas referendumit, Edi Rama tregoi se është po aq i vjetër dhe demode, dhe po aq frikacak sa ç'ishte edhe një ditë më parë, dhe se trishtohet kur sheh se Partia Socialiste është futur në lavatriçen e rilindjes për të pastruar rrobat e funeralit të vet. Kam qindra mesazhe nga socialistë në gjithë Shqipërinë që nuk kanë votuar dhe që dëshmojnë se sidomos në fshatra nuk është votuar fare. Në shumicën e komunave, kutia e votimit është qarkulluar nga një fshat në tjetrin duke u shkuar njerëzve në përshtëpi. Ky referendum ishte bosh si një kiosk ambulante e falimentuar. Blushi e mbyll letrën me këtë fjali: do t'i tregoj Shqipërisë se nuk është koha për ta përçmuar rilindjen, por për ta rrëzuar. Një ditë më parë deputeti tha se u manipuluan dhe se ky proces u kontrollua nga rilindja kundër Partisë Socialiste. Ndërkohë, referendumi i djeshëm në Partinë Socialiste ka rikonfirmuar Edi Ramën në krye të kësaj force politike. Kështu, me mbi 90% të votave të mbledhura gjatë votimit të një dite më parë, mandati Edi Ramës quhet i rinovuar automatikisht. Antarët e Partisë Socialiste në 383 qendra votimi në të gjithë Shqipërinë votuan pronë në referendumin për vendimin e Kongresit. Pyetje se, kur Partia Socialiste është në qeveri dhe kryetari i saj është i zgjedhur kryeministër, a konsiderohet i rinovuar automatikisht mandati i kryetarit, janë përgjigjur pozitivisht mbi 90% e antarësisë socialiste dhe vetëm 3% kanë votuar kundër. Kreu i Partisë Socialiste Edi Rama përmes një postimi në Facebook, e cilësoi referendumin një provë shumë kuptimplot të vetëdijes dhe angazhimit demokratik. Kundërshtari i referendumit, deputeti Ben Blushi, përmes një deklarate për median, ngriti pretendime për shkelje dhe votime fiktive. Kritika të drejtë për drejta shprehu edhe deputeti e Shkodrës Mimoza Hafizi. Të paktën e drejta vëzhguesve është e garantuar me normat e Partisë Socialiste. Kjo e drejtë nuk na u dha. Ky është proces vetëm i një pale që nuk ka ndodhur asnjëherë në zgjedhjet demokratike në Shqipëri, sepse gjithmonë që prej 26 vjetës, të gjitha zgjedhjet që organizohen në Shqipëri, të gjitha votimet të paktën i kanë dy palë. Ky është i vetmi dhe është një rast pa precedent, ndoshta edhe në historinë botërore. Kryeministri Rama paralajmëroi se një referendum i tillë do të përsëritet edhe në të ardhmen, sipas tij për të zgjeruar hapësirat e pjesëmarrjes dhe aksesin në vendimarrje të çdo antari të Partisë Socialiste. Referendumi ishte shprehje e lartë e vendimarrjes në parti, kështu shpreh sekretari organizativ i kësaj force politike Blendi Klosi. Mbi 95% e partisë votoi për atë çka Kongresi i vendosi dhe se votimet e djeshme ishin një proces transparent. Partia Socialiste realizoi procesin e parë të një referendumi nga një parti politike në 25 vjet demokraci. Dje foli vetëm antarësia e Partisë Socialiste. Procesi i marrjes mendimit të antarësisë së partisë për çështjen kur Partia Socialiste është në qeveri dhe kryetari i saj është zgjedhur kryeministër, a konsiderohet i rinovuar automatikisht mandati i kryetarit, ishte shprehje e lartë e demokracisë në parti për një çështje dhe një vendimarrje Kongresit Partisë Socialiste. Ky ushtrim demokratik dhe organizativ i paralizuar më parë nga asnjë forcë politike në vend, pati vlerësim maksimal nga antarësia e Partisë Socialiste. 84% e antarësisë partisë ushtruan të drejtën e votës në një proces transparent dhe të monitoruar nga mediat dhe kushdo i interesuar për të. Kjo dëshmoj se përveç se forca më demokratike në vend, Partia Socialiste është partia më organizuar në Shqipëri. Vota u ble nga oligarkët milioner të Ramës, deputetët biznesmen dhe kryetarët e bashkive u hodhën aksion që me zgjedhjen
e delegatëve. Kështu shpreh në një dalje për median sekretarja e marrëdhënieve me publikun në Selin Blu, Grida Duma, duke komentuar kështu referendumin e mbajtur një ditë më parë në Partinë Socialiste. Të gjitha shkeljet evidentuara nga OSB-ja Odir në raportin zyrtar për zgjedhjet e qershorit të vitit kaluar ishin të pranishme në votimin e djeshëm. Gangsterët, të fortët e Ramës, që kontrolluan qendrat e votimit, ishin dje në krye të detyrës. Dhe tani janë promovuar dhe ju është besuar drejtimi i partisë. Vota u ble nga oligarkët, nga milionerët e Ramës, nga deputetët biznesmen, nga kryetarët e bashkive, të cilët u hodhën në aksion në këto zgjedhje. Të gjitha këto shkelje, dhunime, abuzime, janë tipari një armiku të konfirmuar tashmë atij të votës së lirë, siç është Edi Rama. Dhunimi i votës dje tregon raportin që ka ky njeri me zgjedhjet, të vetmi raport që ka me votën e lirë, që është blerja, është manipulimi, është dhunimi. Kjo është një këmban alarmi për zgjedhjet që po vijnë tashmë, pasi është e qartë se Edi Rama ka vetëm një projekt, të shkatërrojë çdo palë zgjedhje të lira. Prokuroria e përgjithshme kërkon nëpërmjet një qarkori nga trupa e prokurorëve që të zbatojnë parimin e proporcionalitetit në kërkesa drejtuar gjykatës për aplikimin e masave të sigurisë arrest me burg. Ndërkohë, prokuroria kërkon impenjimin e trupës së prokurorëve për të aplikuar më shpesh gjykimin e drejtë për drejtë. Kreu i prokurorisë së përgjithshme Adriatik Lalla ka miratuar një qarkore sa i takon masave të sigurisë arrest me burg nga ana e gjykatësve. Në përfundim të analizave vjetore, si dhe duke reflektuar shqetësimin e Ministrisë së Drejtësisë për mbipopullimin e ambienteve të paraburgimit, prokurori i përgjithshëm zoti Adriatik Lalla ka miratuar një qarkore në të cilën kërkohet nga prokurorët që të jenë të kujdesshëm në aplikimin e masave ekstreme të sigurisë. Po ashtu, në qarkore e prokurori i përgjithshëm kërkon edhe rritjen e numrit të hetimeve, kryesisht me iniciativë të prokurorit, si dhe të shtohet numri rasteve të gjykimit të drejtë për drejtë, informon prokuroria. Numri i lartë i personave në ambientet e paraburgimit vijon të krijojë një situatë shqetësuese, e cila i është përcjell prokurorisë edhe nga ana e Ministrisë së Drejtësisë. Nga të dhënat e Drejtorisë së Përgjithshme të Burgjeve, rezulton se në sistemin e burgjeve në periudhën janar-dhjetor 2015 janë trajtuar 2962 të paraburgosur. Po ashtu, referuar statistikave të vitit 2015, Prokuroria përgjithshme konstaton se është e nevojshme rritje e numrit të hetimeve kryesisht. Në qarkore, theksohet se pavarësisht diskrecionit që ligji i njeh prokurorit, numri i rasteve të filluara kryesisht nga prokurorët është sërish i ulët. Nisur nga numri i ulët i referimeve të dorëzuara në prokurori, nga agjensitë e tjera, ligj zbatuese prokuroria e përgjithshme kërkon rritjen e numrit të hetimeve, sidomos për çështjet e korrupsionit dhe shpërdorimit të detyrës. Eurodeputetja Tanja Fajon deklaroi në një intervistë për Ora News se kushti themelor për integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian është miratimi përpara sesionit veror i reformës në sistemin e drejtësisë. Duke folur për krizën e refugjatëve, Fajon nuk përjashton mundësinë e përfshirjes së Shqipërisë në këtë çështje. Miratimi i reformës në drejtësi përpara sesionit të verës është mundësia e fundit për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Përndryshe ky shans do të humbas edhe për disa vite të tjera. Kështu ka deklaruar eurodeputetja Tanja Fajon në një intervistë për Ora News me gazetaren Ilva Tare. It is a last chance that you get exactly. It is a last chance that during the summer the European Commission seeing the implementation can recommend the starting date still this December at the summit. Është mundësia e fundit që këtë verë Komisioni Evropian, duke parë implementimin, të mund të rekomandojë ditën e hapjes së negociatave në samitin e këtij dhjetori. Kjo është diçka që Slovenia, shumë vende evropiane madje, përfshirë dhe Parlamentin Evropian po e kërkon. Nëse Shqipëria nuk arrin ta bëjë në fund të majit, që është si një lloj afati, atëherë kemi frikë se disa vite mund të humbasin. If Albania misses the end of May, which is kind of a final deadline, then I'm afraid that some years can be lost. Fajon kërkon zbatimin e ligjit të dekriminalizimit. I followed the efforts of my colleagues and friends, I would say, of Mr. Kukan and rapporteur Mr. Fleckenstein, and I'm in close contacts with both of them.
I kam ndjekur përpjekjet e kolegëve dhe miqve të mi, zotit Kukan dhe zotit Fleckenstein, dhe jam në kontakt të afërt me të dy ata. Mendoj se kanë bërë mjaft përpjekje për të sjellë mbështetje dhe dukshëm është e nevojshme të kesh mbështetje nga jashtë. Dhe ne do vazhdojmë ta japim. Nuk mendoj se reputacioni për të cilët folët është dëmtuar. Ne bëmë një hap final të rëndësishëm dhe tani presim të shohim implementimin e tij. Kjo është një kërkesë e vështirë, por vazhdojmë të bëjmë presion të vazhdueshëm. E di që opozita akoma kërkon disa amendamente, por Parlamenti Evropian, ajo që unë mbështes fort, është se nga ana jonë kemi përpjekje të përbashkëta politike për të arritur konsensus sërish mes palëve. That we have from our side joint political forces to try to bring the consensus in the country as well. Duke folur për krizën e refugjatëve, Fajon nuk përjashton mundësinë e përfshirjes së Shqipërisë në këtë çështje. There was quite for a long time discussion whether the route of migrants would Ka pasur një diskutim të gjatë nëse rruga e migrantëve do të ndryshonte dhe do prekte Shqipërinë. Për disa arsye nuk ka ndodhur, por asgjë nuk është e pamundur. Pra, nëse migrantëve do duhet të gjenë një rrugë tjetër, Shqipëria do të duhet të luajë një rol të rëndësishëm gjithashtu. Po. Eurodeputetja Tanja Fajon pranon dështimin e Europës në menaxhimin e krizës refugjatëve. Kreu i opozitës Lul Zimbasha ka nisur një tur takimesh në zona të ndryshme të vendit për të shikuar nga afër situatën në të cilën gjenden banorët. Ai takoi banorët e Vaçarrit dhe të Farkës, të cilëve u shpjegoi projektet për programin e Partisë Demokratike. Kryetari i Demokrat Lul Zimbasha është takuar me banorët të Vaçarrit dhe Farkës. Basha u shpreh para qytetarëve se për një jetë më të mirë për gjithë shqiptarët duhet që qeveria të ndahet me krimin. Sipas kreut të demokratëve, nëse shqiptarët votojnë sot, Edi Rama humbet zgjedhjet. Ta erdhë me premtim, rilindje e po qeverisin me shullazër. Ta erdhë me premtim për vende pune e po qeverisin duke i nxjerr shqiptarët nga shtëpitë e tyre duke qenë në emigracion. Hapi parë është shkëputja nga krimi. Nuk është puna vetëm se të ndihmon me armë pushtet, pastaj don doganat, don tenderat, don emrimet. Në rast dytë është nxjerrja e parave nga xhepat e qeveritarëve të korruptuar dhe kthimi i tyre në ekonominë shqiptare pranë xhepat tuaj. Kjo ndodh përmes votës. Votës që i trembet kaq shumë këtu edhe në partinë e vet, lemën para popullit. Pse i trembet votës? Sepse e di që dielën e ardhshme po të kemi zgjedhje të lira të ndeshme, kjo qeveri është e rënë. Punësimi sipas Bashës mbetet prioritet. Vetëm përmes investimeve mund të krijojmë vende të reja të pune, nuk krijojmë vende të reja të pune vetëm duke u lut. As duke bërë propagandë, as duke ne gjithë ditën televizor. Por që ti krijojmë këto, duhet që parat nga oligarkia të vinë tek populli. Banorët e kësaj zone e shprehën dhe shqetësimin e tyre për rritjen e taksave ku Basha hodhi dhe batuta drejtuar qeverisë. Kam biznes kombinat. 804.000 lekë mund të tore. Në muaj në dorë 870.000, në muaj në anë 1.600.000 e kam ul Lulzim Basha. Ma 6 familje me bukët janë në qenë të kombinatit. Nuk durohen. Vinë du pasë hadin, shu du në lek. U kam desh ditë rënësoj, për ku ditë rënësoj, Lulzim Basha. Ta shesh rrugën e pushit grobjes. Skandal, e ka të meru, e ka ngushtu. Ka po vjedhe, vjedhe kolesale, tuk e fusha. Po do ke pështu në e qik rruga Panamaja, me siguri. Lidhur me shqecimin e banorve për ndarjen territoriale, cila si pas tyre pa mundëson, shërbimin dhe qytetarve, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka rikonfirmuar se me ardhi në pushtet, ndarja territoriale do t'i nënshtrohet për diskutim dhe vendimarrje qytetarve. Gjendet e dëmtuar, kutia e zezë e cila përmes të cilës pritet zbardhen shkaqet e aksidentit helikopterit rrëzuar në liçenin e Shkodrës. Prokuroria e Shkodrës regjistron procedimin penal për dyshimet se janë shkelur rregullat e fluturimit ajror. Kutia e zezë përmes të cilës pritet të zbardhen shkaqet e aksidentit të helikopterit të rrëzuar në liçenin e Shkodrës në fshatin Grish të Malësisë së Madhe është e dëmtuar. Burime nga grupi hetimor kanë konfirmuar për Uranju se grupi ekspertëve po punojnë për të bërë të mundur rikuperimin e saj dhe për këtë do të kërkojë dendima ekspertëve gjerman. Dëmtimi mund të ketë ardhur si pasojë goditjes së fortë të helikopterit në momentin e rënies në ujë. Operacioni për nxjerrjen e helikopterit ka nisur prej mesditës së premtes, por për shkak të mundit të keq, ai është ndërprerë për të rifilluar para ditën e së shtunës. Polumbarët kanë mundur të gjejnë pjesën elektronike të dhënave të cilës do të hedhin dritë mbi ngjarjen, ndërkohë që prokuroria e Shkodrës ja ka deleguar disa veprime për
për të kryer prokurorisë të Tiranës lidhur me sekuestrimin e dokumentacionit në bazën e Farkës dhe Alp Control. Ndërkohë prej të premtes ka mbërritur te një ekspert i Eurocopter, kompani nga ku është bler helikopteri rrëzuar, i cili do të afrojë asistencë pas kërkesës së Ministrisë së Mbrojtjes për të zbardhur ngjarjen. Ndërkohë vetë Ministria e Mbrojtjes ka nisur hetimin administrativ në lidhje me ngjarjen. Rezultatet do t'i vijnë në dispozicion prokurorisë. I Ravës, një blok i shkurtër me të tjera zhvillime nga Kronika. Katër të rinj janë ndaluar nga policia e Fierit pasi lëvizin me armë silenciator me vete. Ndalimi i tyre është bërë gjatë natës së të shtunës në vendin e quajtur Safari. Gjatë kontrollit të ushtruar në mjetin tip Benz me targa AA588GA në posedim të shtetasit me inicialet AP në të cilin udhëtonin këto shtetas u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provave materiale, një silenciator Z-Stava, dy pistoleta si dhe dy kryera pistolete, informon policia e Fierit. Të ndaluarit janë AP 23 vjeç, banues në lagje numër 4 Durrës, EK 26 vjeç, MQ 18 vjeç, ED 17 vjeç, të tre banues në lagje numër 13 në Durrës. Një djalë i ri vetëm 20 vjeç, Ermal Mara, ka humbur jetën në orët e para të mëngjesit në një aksident automobilistik në autostradën Fier-Lushnje. Makina tip Ford me targa AA444 JO në të cilën udhëtonte viktima ka dalë nga rruga duke gjetur dhe vdekjen. Policia ka nisur hetimet për të zbardhur shkaqet e aksidentit. Policia e Durrësit ka sekuestruar 50 kg kanabis gjatë një operacioni në fshatin Gramës të Krujës. Droga u gjet mbrëmjen 9 prillit 2016 gjatë kontrollit në një banesë dhe një makinë në këtë fshat. Të arrestuarit janë FC 62 vjeç, AC 37 vjeç, GS 40 vjeç, të tre banues në Gramës Kruj, ndërkohë policia ka shpallur në kërkim dy persona të tjerë. I Citap dhe Pameka përkrahin vendimin e presidentit të Shqipërisë Bujar Nishani, i cili nuk dekretoi projekt ligjin për vendosjen e kamerave të sigurisë, duke hedhur kështu poshtë ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri, i cili kishte deklaruar se vendosja e kamerave të sigurisë është e domosdoshme. Është një ligj shumë i domosdoshëm, i cili shton sigurinë dhe kapacitetin parandalues për ngjarje kriminale. Nga një anë dhe nga ana tjetër shton mundësinë që policia të hetojë më së miri dhe sa më thellë ngjarjet kriminale. Kështu e ka mbrojtur ministri i Brendshëm projekt ligjin për kamerat e sigurisë që u miratua në kuvent dhe u refuzua të dekretohej nga presidenti Nishani. Por kundër këtij projekt ligji kanë qenë dhe dymisionet që operojnë në Shqipëri, Pameka dhe i Citap, të cilave u është kërkuar mendim nga Ministria e Brendshme. Ora News disponon rekomandimet e dy misioneve që mbajnë datën 10 prill dhe 8 maj të vitit 2015, gati një vit më parë se projekt ligji të shkonte në parlament, ku thuhet qartasi se projekt ligji shkel liritë dhe të drejtat e njeriut dhe së më parë duhet të bëhet një studim se sa i nevojshëm është, si edhe të përcaktoheshin kostot financiare. Kur flasim për mbikëqyrje, monitorim në vendet publike dhe vende private nga subjekte të ndryshme, kemi të bëjmë të drejtën e privatësisë, shkruhet në komentet e ekspertëve të Pamekas, që i kujtojnë policisë së shtetit se ka një konvent evropiane për të drejtat e njeriut dhe direktiva të Parlamentit Evropian që kanë përcaktuar linjat e mbrojtjes së privatësisë. Nga ana tjetër, ekspertët kujtojnë se ky është një projekt ligji pa precedent në Bashkimin Evropian, ku asnjë prej vendeve anëtare nuk ka shkuar kaq larg. Pameka shkruan se mund të kryen edhe përgjime dhe survejime të fshehta, por mekanizmi që është zgjedhur nga policia e shtetit është diskutueshëm. Para së gjithash, Shqipërisë mungon një kuadër i plot ligjor që rregullon përgjimin parandalues dhe mbikëqyrjen, madje edhe kur kryhet nga agjencitë e zbatimit të ligjit, shkruajnë ekspertët. Në këtë mënyrë Pameka thotë qartë se përgjimet dhe survejimet që kryen nga vetë policia nuk janë fort të ligjshme. Imagjinoni nëse ato bëhen nga privatët. Ekspertët përmendin rastin e licencimit të bizneseve, ku përveç licencës nga QKL, duhet dhe një certifikat nga Ministria e Brendshme. Çfarë do të ndodhë nëse është dhënë licenca dhe ndërkohë nuk është dhënë leja e sigurisë, ngren pyetjen ata. Ndërkohë ekspertët e ICITAP i kanë bërë të ditur në raport ministrit se nisma e tij është antikushtetuese dhe kufizonte të drejtat e qytetarëve. Ekspertët shprehin në raport se policia mund të nxjisë dhe të inkurajojë bizneset të montojnë këto kamera, por kursesi nuk mund t'i detyrojë dhe për më tepër t'i gjobisë nëse nuk i instalojnë. Në raport amerikanët i kujtojnë ministrit se nuk ka ndonjë nismë të ngjashme, as në SBA dhe as në ndonjë shtet tjetër evropian. Në fund të raportit i Citapi amerikan i sugjeron Tahirit të hejë dorë nga kjo nismë. Presidenti Nishani nuk e dekretoi ligjin e miratuar nga ministri i Brendshëm për kamerat e sigurisë, ndërsa parlamenti do i rivotojë edhe një herë këtë ligj me ndryshime që do bëhen nga ministria kundër këtij projekt ligji.
ishin dhe 14 deputetë Lëvizje Socialiste për Integrim. Njeriu me kapele i shpallur në kërkim ndërkombëtar për sulme terroriste në Bruksel dhe për lidhje të mundshme me sulmet në Paris është arrestuar. Muhamet Abrini u arrestua 3 ditë më parë në Belgjik dhe ka pranuar se është pikërisht ai personi me kapel që është filmuar në aeroportin e Bruksel. Terroristi i dyshuar Mohamed Abrini, i cili u arrestua 2 ditë më parë në Belgjik, ka pranuar se është pikërisht ai personi me kapel që është filmuar në aeroportin e Brukselit, pak përpara shpërthimit terrorist të muajit të kaluar. Rrjeti BBC shkruan se Mohamed Abrini u ka pohuar hetuesve se ai ishte në 22 mars, pikërisht në vendin ku shpërthyen bombat. Abrini ka qenë i shpallur në kërkim pasi emri i tij kishte lidhje jo vetëm me sulmet e fundit në Bruksel, por dhe me ato të Parisit që shkaktuan 130 viktima dhe më tepër se 300 të plagosur në nëntorin e vitit të kaluar. Ai është një nga 6 burrat e arrestuar të premte në Bruksel. 4 prej tyre janë akuzuar për vepra terroriste. Sulmet në aeroportin Zaventem dhe në një stacion të metros në Bruksel lanë 35 të vdekur dhe vunë në pikpyetje sigurinë në të gjithë vendet e Evropës, të cilat u ndjen të pafuqishme për të përballë sulmeve të papritura terroriste. Zyrtarët besojnë se personat që kryen sulmet e Brukselit dhe sulmet e Parisit janë pjesë të njëjtit rrjet të mbështetur nga të ashtu quajturit Shteti Islamik. Më shumë se 100 persona kanë gjetur vdekjen nga shpërthimi i zjarrit në një magazin fishek zjarresh në shtetin Kerala në jug të Indis. Ndërkohë shumë prej të plagosurve janë në gjendje kritike për jetën. Një shpërthim i fuqishëm nga fishekzjarrit ka ndodhur në Indi që ka shkaktuar vdekjen e të paktën 100 personave në një tempull në Kerala në jug të Indis. Shpërthimi nisi gjatë orëve të vona të së shtunës teksa shumë persona ishin mbledhur në vendin e ngjarjes për të festuar festivalin lokal hindu të vitit të ri. Shpërthimi i shkaktuar nga fishekzjarët është pasuar nga shembja e një ndërtese, e cila shkaktoi dhe tragjedinë këtyre përmasave. Mediat lokale raportojnë se rreth 200 persona janë të plagosur dhe pjesa më e madhe e tyre janë në gjendje kritike. Autoritetet policore thonë se viktimat janë dëmtuar aq shumë saqë identifikimi i tyre mund të bëhet vetëm përmes analizave të ADN-s. Mësohet se kryeministri indian është nisur për në vendin e ngjarjes, ndërsa e ka cilësuar ngjarjen tepër të rëndë dhe të papërshkrueshme me fjalë përmes një postimi në Twitter. Ndërkohë autoritetet do të nisin një hetim ndaj administratës së tempullit për ngjarjen e rëndë. Në shumë raste fishekzjarët janë përdorur në festimet e vitit të ri dhe evente të tjera, dhe aksidentet kanë qenë të shpeshta. Aktualisht Kerala është në mesin e një procesi zgjedhor për asamblenë e re të shtetit, por partitë politike kanë bërë thirrje për të ndërprerë përkohësisht fushatën në shenjë respekti për viktimat. Në fushatën për kandidatët për president në Shtetet e Bashkuara vihet re një avancim i vogël i Bernie Sanders në garën e demokratëve, duke fituar kështu më tepër terren ndaj kundërshtares së tij të fortë Hillary Clinton. Bernie Sanders fitoi garën demokrate në shtetin Wyoming, duke fituar më tepër terren ndaj kundërshtares së tij të fortë Hillary Clinton, përpara se gara të zhvendoset në lindje të vendit. Sondazhet i tregonin Sandersin që më herët si fitues në Wyoming, një shtet me të njëjta tipare si ato që ka fituar më herët, rural, perëndimor dhe me popullsi kryesisht të bardhë. Fitoria në Wyoming është e teta nga 9 garat e fundit për Sanders, dhe megjithëse në shifra nuk kanë sjellë ndonjë ndryshim dramatik, përbën një nxitje shumë të madhe morale drejt garës shumë të rëndësishme, të 19 prillit në New York. Në votimet e fundit, pavarësisht se mori 55% të votave, Sanders fitoi po 7 delegatë sa edhe Clintoni, e të laruan avantajin e saj me 300 delegat. Si të shoft, analistët thonë se të gjitha përpjeket e ti janë përshëndruar në faktin që të mosrejoj Clintonin të grumbulloj numrin prej 2383 delegatësh që do të jepte asaj automatikisht kandidaturën presidenciale. Nëse deri në konventën demokrate asë një prejtyre nuk do të ketë arritur këtë shifër, atëherë do të votojnë super delegatët dhe përpasoj gjithë shka pritet të ndodhë. Analistët thonë se Sanders ka shënruar një përparim të ndjeshëm edhe në garën në mbledhjes së fondeve, duke kaluar Hillary Clinton. Si pas tyre, këto janë shumë të rëndësishme për të garuar në zonat e bregut lindor, zona me popullsi shumë të madhe, dhe sigurisht me shumë delegat për të fituar, ku parat janë mjaftë rëndësishme për fushatat mediatike të jetë kushtueshme. Në minutat përmbyllëse, një uni me trejat nga showbizin ndërkombëtar.
Këngëtarja shqiptare, e cila ka realizuar disa këngë që janë pëlqyer shumë, ka lançuar më në fund videoklipin e fundit në bashkëpunim me këngëtaren e njohur Nicki Minaj, No Broken Hearts. Këngë kjo që brenda një dite ka marrë mbi 900,000 klikime. Përmes një postimi në rrjetet sociale, ajo ka treguar emrin e saj të vërtet, i cili është Bleta. Bebe Rexha përmes këtij postimi ka shpjeguar se çka nën kupton emri i saj në gjuhën angleze, duke bërë të ditur se për këtë arsye ajo është një mbretëresh, pasi ka emrin e mbretëreshës së Bletës. Nicolas Cage dhe Vince Neil janë konfrontuar fizikisht në Las Vegas. Aktori 52 vjeçar dhe këngëtari 55 vjeçar janë parë jashtë një rezorti. Sipas DMS, këngëtari rock sapo kishte fyer dhe goditur një femër brenda hotelit duke tërhequr prej flokësh në dysheme. Dhe aktori po përpiqej të qetësonte mikun e tij jashtë rezortit. Ata të dy janë miq dhe ishin bashkë në kazino. Fyerja ndaj një femre nisi kur ajo ju afrua Nicolas Cage dhe i kërkoi një autograf. E pamundur duket që Justin të kaloi performancat e tij pa ndonjë aksident në koncertin e tij të fundit në Kansas City. Ai përjetoi një ngjas pak të këndshme duke u rrëzuar në skenë. Këngëtari rrëshkiti duke rënë në tokë në mes të performancës dhe kjo erdhi nga uji që ishte në skenë për të krijuar efektin e shiut. 22 vjeçari e ka ndërprer këngën për të vazhduar pas pak çastesh, sapo është ngritur në këmbë. Zonja e zotrinj ishte gjithçka për edicionin qendror të lajmeve. Sigurisht të tjera zhvillime në kohë reale nga vendi, rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit për vëmendjen tuaj, do të ndajemi këtu bashkë. Natë mirë.